Flert. Urojmë në Radio Shkodra çdo ditë nga 25 dhjetori deri më 31 dhjetor në orën 19. Ne rikthehemi sërish në studion ishte mirë, jam e gëzuar rikthehemi, sepse sapo kemi përcjellur një kartolinë, por që një tjetër shumë e veçantë, shumë e vyer për ne, vjen pikërisht tani. Kompozitori i mirënjohur Gjon Shllaku sonte është me ne. Përshëndetje profesor. Vjen dhe ka një kartolinë për ju sonte dhe kjo na bën të lumtur që i bashkoheni kësaj sofre të madhe në thojza në Radio Shkodra. Profesor, mirë se vini. Çfarë raporti keni me kartolinat në përgjithësi? Me thënë drejtën, ma shumë i ruaj këto raportet edhe nga e kalumja, sepse sot kartolinat Nuk përdorim më? Nuk gjeni përdorim? kartolinat në kuptimin e mirëfillt të fjalës, këto të printume, të stampume, janë më të rralla, pavarësisht se mu më pëlqejnë. Edhe shumë herë kur kërkojnë ato në atë arshivin e familjes, po thamë, shpesh e gjej kartolinat të natyrës kaq si të veçantë. Bie fjala, një kartolinë që mrapa shkruan orkestrës së kafes së madhe. Sa e bukur. Ju lutem për ne merrni këtë këngë ose një tjetër, një e këtill për se i adresuar adresa është në të drejtim të orkestrës, ndërsa kërkesa bëhet nga një i panjohur, që thot një shoqe këtu për anë kërkon që të luhet kjo këngë. Pra, unë këta i kam në shtëpi edhe me tha drejtën, kur flitër për kartolinat shpesh herë aty më shkon. Mendoj që e keni si fredike. Sigurisht që po, unë kam pas rast këta me që i mati ishte pjesë e rëndësishme e grupit, kryesisht e orkestrinës së kafes së madhe. Ato janë me të vërtet me vlerë. Keni nostalgji për kafen e madhe, profesor? Unë pak e kujtoj vitet kur ishte e matë aty, dhe mua tepër maj në pjesën kur ato dilnin përballë, pra tek Romullaku ose Lulishta një maj, si quhet. Ai ishte moment i bukur sepse ne aty arktoshim, unë shikosh se Ajo pista e Romullaku. Absolutisht. Ne si fëmijë gjironin, po unë me tha deri kam kanë pak më qetë edhe së mota. Edhe kishe qef shumë jazzin. Ai më tërhiqte më shumë, e maj mend. Edhe babën kuptova që nishe mu dukte një njeri tjetër, nga ai që e shifshe në shtëpi për herë, sepse aty ishte mbi vështrimin e të gjithëve, edhe me violinën dorë, kështu që këta janë kujtime të pashishme. Dhe fatmirësisht na dhuron shpeshherë dhe foto të këtyre kujtimeve në rrjetet sociale. Unë jam prej atyre, jo i vetmi, po prej atyre që fotot nuk kërkoj ti maj thjesht në arshivin e shtëpisë time, se s'ka asnjë vlerë aty. I bashkëndani. Ata kanë vlerë në qovë se unë jam dashamirës i rrjeteve, kryesisht Facebook-un e përdori shumë, sepse është, po të thush, një reklam, po edhe një reklam shpirtërore gati të thush. Është edhe një lloj promovimi. Promovues. Sigurisht që ajo është e rëndësishme, por tek faqja personale, përveç aktiviteteve që herë më herë bëj dhe reklamoj, unë nuk e kam fare problem. Unë vetëm se vendosi poshtë arkivi i familjes ose i shoqatës, edhe kjo mjafton që njerëzit dinë të orientohen, jo më tepër se kaq. Prandaj them që kartolina ka vlerë të shumë fish, por sot është ka ndryshu lloji. Kartolinë quhet bie fjala edhe një promovim, një kartolinë virtuale, kryesisht janë më të përhapur. Megjithatë, profesor, vetëm pak ditë më parë keni përkujtuar me koncertin Memorie 30 vjetorin e koncertit të parë të Krishtlindjeve në Shkodër. Një ndjesi e bukur duhet të ketë qenë. Me thënë të drejtën, për këtë vit ishte e dyfisht kjo një si bukurie, si thoshe për arsye se e para ishte një ndër koncertet jo të shumta të këtij viti, edhe koincidoi me këtë. E në radhë të dytë ishte edhe një homazh për një përvjetor. Kjo është e rëndësishme për mendimin tim. Është vërtet bukur. Është. Edhe në këtë rast kur kujtohen shumë momente nga e kaluara, të njallin pak sa nostalgji, por tregojnë që ajo punë që është bërë ka vazhdu dhe ka dhënë një farë rezultatit dhe ai do të vazhdojë për Se ka ndryshuar ky koncert në metamorfozën e tij nga viti i parë, po themi në të 3 vjetin?
Për mendimin tim, koncerti i Krishtinës nuk është një koncert i mirëfillt i tematikës. Ai është një dëshirë, po themi qytetare, e njerëzve E cila trashëgohet vetëm as vitet. që nuk kanë pas, nuk ka lidhje si thush gati me besimin e mirëfillt të njerëzve. Ajo ka lidhje me haren, me dëshirën për të dhënë një diçka të veçantë në prag të festave të fundvitit. Dhe kjo ka koincidu me pranin e Betlehemit të gjallë, i cili është bërë qysh të vitin 1991, ajo i jep një bukuri edhe më të madhe kësaj. Këtë vit, kjo kishte avancuar se nga një formë krejtësisht praktike me të cilën është ndërtuar në 91-shin, këtë vit kishte disa profesionista që e kanë qenë në majat më të larta këtë. Ato me datën 1 do të bëjnë një performancë jashtëzakonshme. Janë të zonës së Mjedës, ato që i kemi ftuar këto dhe me datë 1 do të kenë performancë. Ndjeni disi të kufizuar në mënyrën se si po festohen këto festa të fundvitit gjatë periudhës së pandemisë? Tashti ka një diçka se ky kufizim gati nuk thën ligj gati që thosh. Po, edhe prandaj ne që edhe kemi qenë liberal në një farë mënyrë. Nuk është se sigurisht. Na si kena pështuar domethënë. Është për jetën e ligjeve të cilat ne nuk dëshirojmë të zbatojmë asnjëherë, sepse ne është jashtë asaj natyrës tonë me zbatuar një ligj të tillë. Fatkeqësisht ligji kryesor është ai i mbrojtjes vetes. Është vërtet. Edhe mikët baraz ne nuk kemi shumë të angazhohemi aq tepër sa duhet, më thënë të drejtën. Mbrana vitit të pandemisë, pra 2020 ishte një vit i vakt në këtë drejtim. Po them për grupin e vërtet. Është vërtet. Pa arsye se gjitha. Është vetë edhe specifika e grupit, sepse aty janë njerëz të cilët nuk mund të ikin performancës drejt për drejt, edhe kontaktit drejt për drejt. Ka është problem shumë i... Por unë duhet të rikthejmë sërish asaj që keni sjellur pikërisht në teatrin me gjeni emocioneve, që pavarësisht feje, kjo është e bukur në Shkodër që e kanë ndjerë të gjithë këtë rikthim kaq bukur. Më thuaj si ishte si eksperiencë edhe për ju, por edhe për gjithë ata që performuan aty. Po, besoj që ka disa anë të mira. Së parit është aktivizimi i njerëzve dhe një formë, domethënë që kurse ne e bëjmë nëpërmjet një shoqate. Edhe është një punë konkrete, ju ma përpara. Ne kërkojmë ndjesë, ne puna vjen për qeshur dhe nuk e mbajmë dot. Këtë të qeshur që po vjen natyrshëm, po. Ju praktikisht ma përpara po atë gajasje të vazhdueshme. Po, vim nga një qeshur e madhe. Prandaj mjafton të kujtohet diçka e asaj edhe vjen natyrshëm. Faleminderit për sportivitetin, profesor. Unë dukem shumë serios në këtë rast sepse nuk isha bashkë me profesor, sonte është një natë e madhe. E ke ndjekur një performe, po. Është një natë e madhe për arsyen që nis ajo që konsiderohet si festa më e madhe e muzikës në vend. Është festivali kombëtar. Edicioni i 60. Pikërisht sonte është nata e parë. Ju lidh diçka me këtë edicion të 60 do të ishte po, profesor? Sigurisht më lidh apo vetëm më lidh një kujtim i dy fiksht me festivalin dhe me ambientin Radio Shkodrës. Sepse në vitet e para mas 90-s këtu organizohej një juri. Ishin 3 juri, përgjithsisht qendrorja, një ose 2 në rrethe. Dhe këtu ka marrë pjesë vazhdimisht deri në momentin që ekzistuar juri të rrethe. Po, me thënë drejtën ishte edhe vlefshëm, sepse ajo jepte përveç opinionit e shijes së përgjithshme kombëtare, jepte edhe domethënë një farë orientimit nga vetë njerëzit që ishin mbrapa, pra nga artistat ose nga profesionistat që vlerësonin këngë. Mbaj mend një festival të vitit 1996 kur Aurela Gaçe diskutonte vendin e parë me Elsa Lilën që e fitoi për 2 herë në radhë. Dhe në fakt Aurela Gaçe pati shprehur relate të mëdha për jurinë e Shkodrës që i dha pikët maksimale ndërsa indinjatën e saj për jurinë e Vlorës në fakt. Interesant kjo pjesë. Kam qenë i vogël asoj kohë po e mbaj mend. E drejt. Unë e di këtë parën, të dyta nuk e di. Për indinjate di këtë vlerësim dhe më thënë të drejtën në gjitha rastet kur ishe i pranishëm dhe për këtë mundesh më për tjerët nuk mundem me thënë. Po nuk ka të bëjë absolutisht asnjë lloj ndërhyrje. Të gjithë kanë dhënë opinionin e tyre dhe në total ajo çfarë ka dalë nga tërësia e ideve të zhurisë është transmetuar drejt për drejt. Me këtë rast ne kemi dhënë pikë maksimale këngës Nata, me sa më në Aurela Gaçes. Edhe si më njohje patëm fatin ta kemi në disa aktivitete të vazhdueshme. Kjo është. Këtë vit kemi 5 shkodran me gjithatë. Diçka e veçantë. Si më shqyr që s'ka të burjurin në Shkodër. Se do të jepshim vetëm do të ishi treguar objektiv ndoshta. Por tani me 5 shkodran unë besoj që një vlerësim do të ketë mendimin personal me sa kam dëgjuar këngët. I ke dëgjuar
profesor? Ja, nuk kam pas as sepse këta ditë ishim kaq Kishe në angazhuar. interesante, po fillojmë të si Ti ndëgjojmë. po fillojmë të ndëgjojmë, sa të kemi mundësi sepse kemi edhe aktivitetin tjetër në mbyllje profesori, të mund të më festivalit. lanë brejsat pak për festivalin Lulebor, që organizohet në Për Shkodër. atë mezi po prisja se kur e kam parë në juri, jam lumturuar shumë. Tashti, me të thënë të drejtën, këtë vit edhe unë kam qenë jashtëzakonisht i kënaqur, sepse unë kam qenë pak dyshues për këtë festival vite më përpara në fillimin e tij. Jo se nuk ishe për një festival të këngës në qytetin e Shkodrës, por nuk ishe ndoshta për titull që i jepet një festivalit, pavarësisht se ajo tendenca ishte e mirë për të orientuar njerëzit nga është kaja e këngës që kërkohet. Sepse të përcakton, të jep një kohë të caktuar dhe një formë të caktuar. Dhe të limitohen. Dhe kjo ishte arsyetimi im, por edhe për vitet e para nuk kam ndryshuar. 2-3 vitet e para nuk kam ndryshuar mendimin. Në vazhdim, kur e pash që ky merr një rrymë që është e ngjashme me atë të festivalit kombëtar, Ka një vit drejt. ka një vit të drejtë dhe një rritje, dhe sidomos me përforcimin që u bë në edicionin e këtij vitit, me muzikantët të cilësisë së lartë. Si që Markelian Kapedani, Mario Gjergji. Të gjithë ishin pjesë e stafit organizativ, ato morën pjesë me punimet e tyre. Atëherë unë kam kriju me të vërtet bindjen që ky duhet jetë tash një festival i orientuar, dhe një model që Shkodra ka filluar qysh në 61-shin, pak muaj përpara atij që do që ka arrit këtë herë festivalit të madh të Radio Tiranës në atë kohë. Ju besoj e dini sepse këtë kemi theksuar disa herë që festivali i parë i këngës është bën në qytetin e Shkodrës. Në të njëjtin vit kur u bën në Tiranë. Vetë se ky u bë, si më thanë, muajin tetor, është bën diçka më vonë në dhjetor sikurse bëhet. Është thënë atë festivali Lulebor kjo. Po, e kemi thënë, jo për arsye për me konkuru festivalin sepse është festival kombëtar. Historia është histori. Jo, por vetëm për sensin e kësaj që Shkodra duhet ta rihap atë rrugë të cilën e pa të filluar atëherë. Dhe urojmë ka shpresa në këtë aspekt. Sigurisht që po. Dhe unë para pak ditësh e kam marrë vesh një. Profesor, ju po thoni me konkurrojnë festivalin që bëhet në Tiranë, po më duket se ne po ja kalojmë. Unë dua. Ja, dëshira gjithmonë me konkuru me dinjitet edhe me vlerë, sepse në fundit qofse shkodranti janë sikurse edhe vetë po e thoni me disa artista të rëndësishëm dhe kompozitorë krijues, sikurse kanë gjithmonë, ne mund të jemi një pasuri. Kur konkuron kultura marrim art. Po çështja është se ne për t'i arritur gjërat e mira nuk duhet shumë vështirësi, por për t'i mbajtur është se arritëm një standard me Luleborën e 6, tani çështja është se si do ta kemi të 7-it. Kjo është vështirësia më e madhe. Rritëm standardin. Po, desha them një gjë tillë që është që shkon në këtë rrugë që sapo thatë ju. Është mendu që një edicion i festivaleve të dikurshme që ishin të këngës me të vërtet qytetare të stilit të ngushtë, apo themi që janë shumë afër muzikës së qytetit të Shkodrës, të bëhet në muajin në pranverë. Shumë gjë. Pra, në qoftë se kemi një Lulebor të karakterit bashkohor, ku elementet kryesor, poezia, e cila nuk është pa absolutisht edhe nuk është vlerësu atë sa duhet në këto edicione. Deri mas në edicionin se kemi edhe një përfitues. Në qoftë se e kam gabim ma thuj, sepse për mu, kush do me bën një këngë, duhet me pas një poezi përpara. Ai që i bën të kundërtën nuk bën këngë ma. Ai bën nota muzikët. Ai nep një boj, a kupton? Që mrapa më duhet i veshet një poezi. Në fakt duhet e kundërta. Duhet një poezi që t'i veshet një muzikë. Realisht me këngën fituese, nga që kam pak dorë atë më. Ishin 3 komponentë bashk për një herësh. Poezi, muzikë, këngëtare. Sigurisht. Nuk ishte njëra sjell tjetrën, por ishin të trija sollën njëra tjetrën. Jam shumë dakord me këtë për sa i takon vlerësimit në shah. Në stilit punës është kjo që e kuptoj atë që thon. Por unë duhet të di, tani që nuk jeni më në statusin e juris, le ta themi kështu. Ka një këngë që për ju ishte më për zemër që mbetet e fshehur ndoshta një përgjigje. Jo, pse ta them që le ta thuash profesor. Jo, që në atë moment ndoshta me thënë të drejtën, unë nuk kam dëshirë për me thënë, unë nuk ishe ndoshta
për këta çmime sikur se janë, se mund ta them që kështu ishte. Ishte jo në vetmet, por në ata që nuk kishin dhënë çmim parë, por çmim shumë të afërt me të parën kishin dhënë për kanë fituese. Dhe kjo ishte sepse i përgjigjet apo ajo shijeve të mia. Sepse njëri duhet dim diçka. Ka elemente të caktuar, ka njerëz krijues zakonisht të caktuar, të cilët e vlerësojnë në formë subjektive. Nëse ato janë të aftë, ato mbajnë ai çmim ose ai titull që japin për mbar në radhë të parë kënaqësinë e tyre, dhe në të njëjtën kohë edhe shihet e përgjithshme që ai arrin të ndjek. Pra këto dyja e përbajnë objektivitetin e atij që jep një çmim. Kështu, prandaj them që është një dritare e re që hapet për këngët e karakterit më afër asaj popullores. Që do t'jetë festivali i parë në... Jo i parë, sepse herë mas herë gjatë viteve të para 90-s. Po, por me rikthimin, me rikthimin. Po, marrë një emër, një strukturë. Po ka një diçka të mirë kjo, sepse përmbledh gjitha të dëshirat e njerëzve të thjeshtë, të cilët kanë për të shkruar një këngë, një stilin më popullor edhe të asaj këngë që dikur kanë dëgjuar. Dhe që nuk e gjejmë veten dot tek Lule Bora, po themi. Prandaj u krijoi një kontradikt e vogël, jo sepse këta këngë shtateshë. Krijoi polemikë. Është krijuar, nuk ka të parashtuar rasti që këta këngë të kësaj natyre të punuar me finesë. Mund të jenë pjesë e festivalit të Madh Lule Bor, sepse nuk e parashton asgjë mënyrën ose ritmet e muzikës tonë qytetare, nuk e hell poshtë në mënyrë absolute. Ose publik për hir së vërtetës, ndoshta ndonjë këngë edhe do të ndaja për ta kaluar tek populloria, me sa kam vënë re, ka patur ca këngë. Sigurisht që ka pas, sepse tashmë është kriju mundësia e fizionomisë së vërtetë të festivalit. Pra, ky jo se konkurron, edhe një dua ta theksoj, një festival kombëtar se nuk ka forcë një qytet me konkuru një shtet. Sa do autokton. Sa do që tjetë. Kjo tendenca. Ja, nuk ka se ne synojmë festivalin, ne jemi pjesë e rëndësishme e festivalit. Por kjo krijon një hapësinë të madhe. Njerëzit, krijuesit, edhe njerëz të thjeshtë kanë mundësi të mendojnë që unë mundem me shpreh diçka nëpërmjet një poezie apo një këngë që kam dy variante. Njërin nëse sipas kërkesave të mia është e stilit thellësisht popullor, e qesim të ky festival i ri, po themi, dhe tjetra... Po, a kemi realisht ne aq asete sa për të mbajtur dy festivale? Mendoj që këta asete shtohen për herë e ma tepër. Dhe për më tepër shtoj kësaj dhe faktin që duam ta shtrim festivalin Lule Bor edhe për te kufive të Shkodrës? Absolutisht që pa. I kemi. Sepse me emrat e fundit që janë shtu vetë festivalis, pjesës përballë të tij, është gjenu edhe gama e popularitetit me më. E ke menduar të kesh një këngë në këtë festival që do të vi? Unë së parit... Nuk mungon asnjëherë. Jo, edhe në një rast edhe kam mungu, por në këtë rast unë kam dëshirë që të shkruaj edhe Bileja Mul për me hall disa ide të mia. Profesori thotë që e ka marrë seriozisht, domethënë. Ja, në këtë të parin. Sepse këtu mendoj se duhet t'i japim gjithsesi të këngë të thjeshta, të stilit qytetar, tu kemi modelet të shkëlqyeshme, ju keni pas para një natë dhe dy profesor Zefin, i cili është njëri që është i frymëzuar totalisht nga kjo. Ka shumë çka më ka një energji poshtë. Ndërsa festivali tjetër ato që kanë dëshirë, pra ke kush gjell për me vu këngën tane. Si me thanë, ke dy faqata, po themi, për me varet pikture. Ke më shumë mundësi. Profesor, jemi në minutat e fundit të kësaj bisede, po dua të di ku do t'i ndani ato momentet e fundit të vitit, dhe me kë? Këtë vit është i pari tash 21 vite që jemi pa fëmijët tonë këtu, sepse ata janë përshëndime jashtë, edhe keni bërë plan? Po, do të mlidhemi me miqë edhe pak muzikë do të bajmë bashkë me bashkëshortet. Më bukur festoja atëherë viti i ri apo tani? Viti i ri, festat janë gjithmonë të bukura. Këto janë në lidhje me gjendjen tonë shpirtërore. Sa më e gëzuar ti je, aq më bukur është festa.
Ndërsa festa në vetvete është gjithmonë e bukur. Profesori është gjithmonë shpirti i festës. Pa diskutim. Por, jo vetëm profesori, por edhe bashortja zonja Rozi, që ne përshëndesim shumë fort. Faleminderit. Më pëlqen kjo marrëdhënie që jeni kudo bashk, profesor. Është edhe profesioni vetë, me thënë të drejtën, sepse Rozi edhe pa kënë bashkëshortja ime, ajo është marrë gjithmonë me pjesën e muzikës, ka kënu në ansamblit të ndryshme, edhe me që kam një shkollën artistike, dhe më thënë. Është pjesë. Një mesazh dhe një urim për të gjithë qytetarët e Shkodrës që po dëgjojnë, por jo vetëm. Urim që ky vit që lam pas, me gjithë të mirat vëllëkësiat e veta, në vitin tjetër të ketë vetëm pjesën e mirë. Pa pandemi, vitë gjitha. Tamam urim profesore. Vërtet, profesor, faleminderit edhe një herë tjetër. Faleminderit për ju shpërblim. Ne kemi rritur në fundin e këtij emisioni të tretë, në fakt dedikuar festave të fundvit, do të jemi përsëri edhe në netët e tjera duke pritur fundin e vitit apo jo? Pa diskutim. Kështu do jemi së bashku në çdo mbrëmje, duke kërkuar ndjesë të gjithë të ftuarve se do donim t'i mbanim shumë më gjatë, por mbetet e pamundur, mundohemi të prekim secilën fushë nga pak sa mundemi, por gjithsesi urojmë që të jemi të mirë kuptuar në këtë aspekt, apo jo Ariol? Faleminderit që ishin me ne deri në këtë moment, dhe që do të na ndjekin përsërish nesër në puntatën tjetër. Urojmë.